Në dhejtje të dashur, unë jam ësusja Gjelane Grajqevci. Sot së bashku në lëndën e matematikës e do të zhvillojnë njësin mësimore shumëzimi i shumës dhe ndryshimit. Njësin e erej mund të gjeni në librin e matematikës bazë, faqen në djetëtet. Në Nëzën së të dashur, për shumëzimin e shumës dhe ndryshimit me një numër vlen e vetije ndarjes. Para jush janë paracitur dy tabela ku në rastin e parë kemi shumëzimin e numrave 8 dhe 16, ku vlenë dhe tja shpërndarjes sepse numrin 16 e kemi shpërnda në dy numra, pra në numrin 10 dhe 6. Kurse në rastin e dytë kemi shumëzimin e numrave 7 me 18, ku dhe këtu vlenë vetë jeshtë shpërndarës, sepse numrin 18 e kemi shpërndarë në dy numra, një mbëdjetë dhe 7. Në rastin e parë, detyra duhet të shkruhet në këtë mënyrë. 8, shumëzu, hapim klapën, 10 plus 6, bëllim klapën, barabart 8, shumëzu me 10, plus 8, shumëzu me 6. Kurse në rastin e dytë, detyren duhet të shkruajmë në këtë mënyrë. 7, shumëzem, hapim klapën, 11 plus 7, bëllim klapën, barabart 7 shumë zu me njëm djetë, plus 7 shumë me 7. Dhe tyrat janë të shkruara në këtë mënyrë duke respektuar formullën e cila vëllin të vetje e shpërndarjes. Formula për shumëzimin e shumës është kja. Hapim klapën A plus B shumëzu me C baraz A shumëzu me C plus B shumëzu me C. Dhe formula për shumëzimin e ndryshimet është kja hapim klapën A minus B, shumësume C, baraz A shumësume C minus B shumësume C. Të njësojmë prodhimin edhe në këtë mënyrë, vazhdojmë në detyren e dytë. Në këtë rast, kemi numrin 7 shumësume 99, barabar 7 shumëzim, hapim klapën 90 plus 9, është e barabartë me 7 xhumzu me 90 7 xhumzu me 9. Pra, në këtë rast vlen vetia e shpërndarjes. Pasi të kemi xhumzuar numrin 7 me 90, fitojmë numrin 630 jet, dhe kur të kryjmë shumëzimin e numrit në 7 dhe 9, fitojmë numrin 63. Kryejmë mbledhjen dhe në fond fitojmë numrin 693 vazhdoj me detyren e radhës, ku kemi shumësimin e ndryshimit, 6 shumëzu me 51, parabart, 6 shumëzu hapim klapën në 60 minus 9, është e barabart me 6 shumëzu me 60, plus 6 shumëzu me 9. Kur që shumëzojmë numërin 6 me numërin 60, fitojmë numërin 360, 10, minus, kur shumëzojmë numërin 6 me 9, fitojmë numërin 54 dhe në fund të kryem zbritja dhe fitojmë numrin 306. Vashdoj me dëtyren 3. Nuk e zbatuar vetin e shpërndarjes, njësojmë vlerën e shprejhjes. Numrin 238 e shumëzojmë me numrin 8, plus 238 shumëzojmë me numrin 2 edhe në këtë rast vlen vetia e shpërndarjes, sepse numrin 238 do të shumëzojmë me numrin të cilat do të mbledhe me numrat që kemi shkruar në klapa, pra 8 plus 2 dhe shumëzojmë numërën 238 me 10. Fitojmë parazin 2380. Vajzdojmë me detyren e radhës, ku kemi numrin 12 shumësume 22 minus 12 shumësume 36 minus 12 shumësume 5. Edhe në këtë rast të vlenë vetia e shpërndarës pra numërin 12, do të shumëzojmë me numërin të cilën do të fitojmë pasi të kryem zbritja në klapat të numrave 22, minus 36 dhe minus 5 vazhdojmë shumëzimin, në të mbëdhjet shumëzume një, sepse gjatë zbritjes e tre numrave fituam numre një. Dhe në fond, rezultatit të mbëdhjet shumëzume një është e barabart me të mbëdhjet. Vazhdojmë e detyren nëmër 5. Të përcaktojmë vlerën e shkronjës x në barazem në mënyrë që barazimit të shëndrot në barazit të sakt. Kemi detyren 7 plus 15 shumëzu me 6 është e barabart me 7 shumëzu me 6 plus 15 ku vlerën e shkronjës x e kemi të pa njohër dhe a duhet të gjimë së bashku. Nuk u bazuar në vetin e shpërdarjes, atëhere një dim se në qoftë se numrin 7 e shumëzoj me numrin 6, A atëherë pa tjetër edhe numërin 15 duhet të shumëzojmë me numërin 6 dhe gjemë se vlerë e shkronjës x qenka numëri 6. Vashdojmë me detyren e radhës. Numërin 37 do të mbledhe me numërin 53 të cilën pas taj do të shumëzojmë me numërin 10. 37 shumëzu me 10 plus 53 shumëzu vlerën e shkronjës X edhe në këtë rast e kemi të pa njohër. Por duku bazuar në vetin e shpërdarjes, atëherë se din se nëse numërin 37 e shumëzoh me numërin 10, pa tjetër e numërin 53 do të shumëzohet me numërin 10. Dhe gjemë se vlerën e shkronjës X është numërin 10 për dhe ty shtëpije të dashur u shtroni në fletore dhe tyren 4 vache në të vjetë e tëjtë. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim në orën e radhës.